Disa prej nesh tu bëjnë sikur si jetojmë në Tiranë, nuk lajmet na kalojnë tërthorazi dhe jo drejt për drejt. Para pak javësh ne pam një përballje të drejt për drejt të ethshme, disa ditë nervoze, tacaruar me ambasadorës amerikane dhe kryeministin Rama. Për atë reformë drejtësi që ne bëjmë sikur është kjo virtuozja dhe i bijem tërthorazi se si bijem dot drejt për drejt, se çse na qen ka bër. Ambasadori amerikan dhe kryeministri i vendit u përplasën, shkuan aty, s'kan vizitë pa bërë herë njëri herë tjetri, sikur ishte po themi shok e zakonshme shipesh. Dhe pse bën ata? Kush s'ka patur sy dhe vesh dhe mendje për të kuptuar kaq pak gjë, bën sikur se nuk është budalla. Shtoj vetëm një gjë, po, jo, para se të shkojë reklama. Jo, jam mora vesh çfarë doje të thoje me këtë, po. Po doja të thoja se po bëni cirk zoti Pëllumbi, duke bërë sikur se keni parë kryeministin tuaj që futet në betejë edhe me ambasadoren amerikane për të zotruar reformën e drejtësi dhe spakun, dhe për të caktuar prokurorin e parë të spakut.